Kryeinspektori i Kontrollit Pasurive në Shqipëri, Adriatic Lala, deklaroi sot në Tiranë se lufta kundër korrupsionit duhet fillojë nga pastrimi i organeve të drejtësisë. Zoti Lala tha në një intervistë për Zërin e Amerikës se inspektoriati e sheh me shqetësim mënyrën se si organet e drejtësisë veprojnë me denoncimet e këtij institucioni mbi pasuritë e dyshuara, si të parregullta të zyrtarëve dhe politikanëve shqiptar. Ai tha se dyshonte se prapa çdo denoncimi të rrëzuar mund të qëndrojnë favore që zyrtarët u bëjnë njerëzve të drejtësisë. Në intervistën me korrespondentin ton, Liriana Gollin, në Tiranë, zoti Lala foli edhe për nismën e fundit që tetohen edhe pasuritë e personave që bëjnë dhurata zyrtarëve deri në 10 mijëra euro. Zoti kryeinspektor, çfarë keni konstatuar në këto 4700 deklarata që kanë sjellë zyrtarët deri tani apo në verifikimin e rreth 190 veçantë tyre nga shorti? Këto deklarata vijojnë ende në procesin e kontrollit. Institucioni ynë përmbledh dhëna në të gjithë institucionet publike ose publike në funksion të kontrollit që kryen për hetimin e këtyre rasteve. Besojmë se fundi mesjatorit dhe tetorit do të jenë në rast do të jetë afati ku ne do të bëjmë publike deklaratat e rezultatet e këtij kontrolli. Zoti Lala, ju keni thënë shpesh që shumë nga denoncimet e zyrtarëve, shkelje që ju keni gjetur në deklaratat e pasurisë që i çonin në prokurori apo institucione të tjera, ato pezullohen nga organet e drejtësisë, hidhen poshtë ose kthehen përsëri për hetime të mëtejshme. Çfarë nuk shkon në bashkëpunimin midis institucioneve të drejtësisë pra për të luftuar më mirë korrupsionin në radhët e administratës shtetërore? Ajo që nuk shkon është mos funksionimi në mënyrën e duhur e institucioneve të drejtësisë. Ne gjykojmë se mjaft raste të kallëzuara ose dërguar nga ana jonë për gjykim nuk hetohen ose nuk jepin zgjidhjet e duhura ligjore. Kjo mendojmë se ndodh për shkak se vendimet i jepen në shkëmbim të favoreve të ndryshme për zyrtarët e kallëzuar prej nesh. Ne kemi denoncuar publikisht, kemi ankimuar këto raste, më pas si në gjykat, kemi vënë në dieni kuvendin apo dhe institucionet e tjera kushtetuese nga të cilat neve varemi. Gjykojmë sërish se institucionet e drejtësisë ka nevojë që të jenë më transparente dhe pikërisht janë institucionet ku duhet fillojnë lufta ndaj korrupsionit. Zoti Lala, Bashkimi Evropian pritet pas disa javësh të nxjerrë raportin vjetor të progresit lidhur me ecurinë e Shqipërisë. Midis 12 rekomandimeve është edhe lufta ndaj krimit dhe korrupsionit. A keni ndonjë vlerësim ju si drejtuesi institucioni të rëndësishëm luftën kundër korrupsionit lidhur me përpjekjet që bën Shqipëria për ta luftuar korrupsionin? Ne shohim me shqetësim mënyrën se si drejtësia punon për të reflektuar ndaj korrupsionit. Kjo më tepërmi lidhet me rastet kur ne kallëzojmë apo ankimojmë në gjykat rastet e zyrtarëve që konstatohen se janë shkelje të ligjit. Zyrtarët që janë gjetur në shkelje të ligjit kanë qenë të gjitha kategorive, duke filluar nga tatimor, doganier, gjyqtar, prokuror, ministra, zëvendësministra, deputet, të zgjedhur lokal e të tjerë. Për ne zyrtarët nuk ka rëndësi se janë në periferi apo në qendër. Ne kemi kallëzuar në gjitha rastet zyrtarët që janë gjetur në shkelje të ligjit. Zoti kryeinspektor, ju i keni kërkuar parlamentit dhe qeveria i ka kaluar ato në parlament disa amendamente për të forcuar ligjin e institucionit tuaj, pra për të hetuar edhe personat të tretë që u bëjnë dhurata zyrtarëve shqiptarë. Çfarë konkretisht do hetoni tek dhuruesit e këtyre pasurive? Hetimi personave të tretë është një domosdoshmëri që nga ka diktuar puna jonë e përditshme. Në mjaft raste, krijon dyshime të arsyeshme se zyrtarë të ndryshëm pasurinë e krijuan në mënyrë jo të ligjshme, për në këmbim të favorëve të ndryshme, për qytetarët e fshehin emër të personave të tretë, që janë lidhet familjare apo shoqërore. Mjaft të zyrtarë krijon dyshimet se pasurinë e krijuan në mënyrë jo të ligjshme, kanë fshehur në lidhe pra familjare apo shoqërore, duke fshehur pasuri në forma të ndryshme, duke regjistruar në emër të personave të lidhur me ta apo duke hapur llogari bankare në emër të tyre. Po kështu janë dhe rastet e dhuratave, një tjetër problem shqetësues që ne hasim në punën tonë të përditshme. Pengesa ligjore që ne kemi deri tani, pra që ligji parashikon që ne kemi të drejtën për të kërkuar deklarimin e pasurisë nga personat e tretë, po nuk parashikon sanksione ndaj tyre nëse ata nuk e përmbushin të detyrim. Kjo ka bërë
shumë qytetarë se të kësaj kategorie të mos i përgjigjen kërkesës tonë për të deklaruar interesat e tyre private. Besojmë se me miratimin e mendimeve ligjore që ne kemi kërkuar, kjo pengesë do të hiqet dhe ne do të kemi mundësinë tashmë të hetojmë personat e tretë për të provuar pasurinë që ata kanë, pra ata do të kenë detyrimin ligjor të deklarojnë pasurinë pranë institucionit tonë dhe një herazi burimet, ligjshmërinë e burimit të pasurisë krijuar prej tyre. Ky do të jetë një hap shumë i rëndësishëm në drejtim të hetimeve që ne kryejmë, po ashtu për të nxjerrë përpara ligjit të zyrtarët që dyshohen se fshin pasurinë në mënyrë jo të ligjshme, po ashtu edhe qytetarët që kanë fshirë pasurinë e zyrtarëve në të tilla raste. Zoti Lalla, cilat kanë qenë duratat më paradoksale, më të çuditshme ose më të mëdha që janë bërë zyrtarëve shqiptar dhe ku bazohen, çfarë janë këto dhurata kaq të mëdha për zyrtarët shqiptar? Në vlerësimin tonë mjaft raste kjo është mënyra e ndjekur nga mjaft zyrtar për të fshirë pasurinë e krijuar në mënyrë jo të ligjshme. Edhe në objekte zyra është banimi, toka e të tjera. Këto zyrtar deklarojnë se marrin dhurata, huamarrje në forma të ndryshme nga lidhjet e tyre familjare apo shoqërore, të cilat shërbejnë si mënyrë mjaft raste për të fshehur pasurinë e krijuar në mënyrë jo të ligjshme. Ata dhe pse deklarojnë këto dhurata, dhuruesi i tyre nuk deklaron pranesh arsyen e dhurimit të kësaj shume dhe burimin e krijimit prej tij të shumë të tilla, duke filluar nga 10.000 euro, po themi deri në shuma që kalojnë mbi 100.000 euro. Zoti Lalla, ju faleminderit për intervistën.